Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Po na afron edhe festa e Kurban Bajramit, dhe me festat të tilla kërkojnë receta të ndryshme të mbërësirave. Recetën të cilën kam zgjedhur që t'ja paraqes sot është një recetë të jetë unike në pamje, aq e bukur për syrin, po ashtu edhe aq e shijshme. Pa humbur kohë, vazhdo me përgatitjen e kësaj recete. Gjitha produktet e nevojshme tani i kemi gati, por fillimisht do të përgatisim sherbetin. Në këtë mënyrë do japim kohë sherbetit që të ftohet, ndërsa na e përgatisim shoqërparen. Për ta matur sherbetin, unë do të përdor gota. Gotat janë 200 ml-she dhe këtu kam gati 4 gota. Qose vendosni që ta matni me gram, do matni fiks 800 gram sheqer, po në qofse nuk keni gota, matni me gram, mund ta bëni matje kështu si e bëra unë me gota të ujit. Vazhdojmë tani sheqerin. E shtojmë një tenxhere pak më të madhe. E gota e katërt. Në të njëjtën sasi sa kemi shtuar sheqer, në të njëjtën sasi duhet që të shtojmë edhe ujë, pra shërbeti i kësaj sheqerpare duhet të jetë pak më i rëndë. Të njëjtat gota vazhdojmë tani që t'i mbushim me ujë, pra në total 800 ml ujë ose 4 gota nga 200 ml. Shtojmë tani ujin, ta shtojmë të sheqeri. Për para se ta mëndojmë në zjarë që të zihet sherbeti, duhet që ta përzijim mirë, që sigurohemi që sheqeri të jetë tretur tërsisht të ujit, që sherbetit na merë ngjyrë të bukur dhe të kristalit dhe mos na karamelizohet. Vazhdojmë tani që ta zihem shërbetin, zjarin do e mbajmë në mesatarit e lartë, jo tërsisht të lartë, dhe do presim derisa shërbetit fillon të vlon. Nga momenti që do të fillon të vlon, do e matim fix 10 minuta, do presim ashtu në zjarë mesatar që të na zihet shërbeti dhe të na troshet mirë. Vazhdojmë tani që ta pregatisim brumin e sheqerpares. Zakonisht si bazë në brumat e sheqerpareve është ose margarina ose gjalpë. Nëse përdorni gjalpë, duhet që t'jep gjalp i pakripur dhe t'jet i zbutur në temperaturë dhome dikun për 3-4 orë. Unë sot po përdor margarin, pasi kjo recetë e sheqerpares e don më shumë margarinën, ashtu duhet e ruan më mirë formën gjatë pjekjes. 250 gram margarin e shtojmë tani në enën ku da ta formojmë brumin e sheqerpares. Që ta kemi më të lehtë për ta punuar pas të brumin e sheqerpares, pasi margarina është zbutur mirë, dhe shtypim një herë kështu në enë, dhe vazhdojmë që të shtojmë produkte tjera. Vazhdojmë tani që mbrenda të shtojmë vaj, vaj një gotë qoj, 100 ml-she, e shtojmë të margarina. Shtojmë edhe një gotë qoj me kos, pra 100 ml-she. Nëse nuk keni gota qojt, do i mërë një gotat 200 ml-she të ujit, ma ato që e matëm, sheqerin edhe ujin të shërbeti, dhe do i mbushni në gjysë. Një vezë, dhe një gotë qaj, mjell orizi, semolina, gris, thirët me imrat të ndryshme, në vendet të ndryshme, nga jo që pregatisim gjellera kur janë fëmije të veqër, pra nga aj orizi bluar. Njëjtë, një gotë qaj, 100 ml. Pra kjo është griza, ose orizi i bluar. Në këtë sheqerpare, duhet që të shtojmë edhe pluhur për pjekje, por duhet të bëni kujdes që mos shtoni shumë pluhur për pjekje, por vetëm një lukë qaj, jo të mbushur tërsisht. Duam që të nëmbetet e butë sheqerparja, por që të në eruan formën dhe mos i dëmtohet dhe mos në frihet shumë gjatë pjekjes. Vazhdojmë që një që mbrenda të shtojmë mielin, dhe si që them gjithmonë kujdes me mielin, do përsëritem edhe njëherë. Gjithmonë miellin e shtojmë pak nga pak dhe duke kontrolluar, sepse të ndryshon edhe nga marka e miellit që po e përdorim, ndryshon nga gota që e keni përdorur, mund të ketë qenë pak më e vogël ose pak më e madhe. Për atë arsye gjithmonë do të bëni kujdes, por në total dikun 450 deri në 500 gram miell do ju nevojiten për ta formuar brumin e kësaj sheqerpare. Vazhdojmë tani, ngjeshim mirë derisa të fitojmë trashësinë e dëshiruar të brumit. Duhet që ta ngjeshni brumin derisa të shihni që brumi po shkipet nga dora, pra po lahet nga dora, atëherë do t'jeni të sigurt se brumi është gati, mos e forconi më shumë. E lëm pak që të pushoj dikon për 5 minuta, që shtrëngohet margarina dhe vazhdojmë që t'ja japim formën.
Pasi tani është vapë dhe po bën nxeht, është mirë që brumit pushoj dikon për 10 minuta në frigorifer, por jo në ngrirje, në frigorifer normal, në këtë mënyrë dhe mund të qajapim formën shumë lehtë dhe më mirë që qërpores. Tani që ka pushuar brumi për 10 minuta në frigorifer, do të vazhdojmë që qajapim formën dhe këtë kam gati edhe tepsin në cilën do të apjek që qërpore. Vazhdojmë tani ndojmë kështu nga brumi kuleq të vegjel, do i bëjmë të madhësis sa një mandarin, pra jo shumë të mëlloja, dhe do e lëmojmë mirë në duar. Pasi që e lëmojmë, e shtypim kështu në pëllëm të dorës, duke e dhe në formën rëmbullake. Rëndisim tepsi. Vazhdojmë në këtë mënyrë njëherë, e pregatisim tër brumin, por një pjesë të brumit do të largojmë anësh, pasi do e bëjmë me ngjyrë pjesën, të cilën do të largojmë anësh për ta bërë që qërparen në duket edhe më e bukur. Mos i vendoni afër njëra tjetrës, pra do lini kështu dy gishta ndërmjet. Duhet të keni kujdes, mos t'i bëni edhe shumë të holla, pasi brumi nuk ka shumë pluhur për pjekje dhe nuk do të fryhet shumë. Pa kujdes, mos t'i bëni shumë holla. Pra po e vreni se edhe në qoshet e tepsis, po lë nga pak vend, që të mund t'ja japim formën pastaj shoqërpares. Dhe të dashur miq, tani do të vazhdojmë që t'ja japim formën shoqërpares. Një po e vreni e kam përgatitur, për ta marrë si mua se dhe unë, se si do të më dalë forma, dhe vazhdojmë tani që t'ja japim formën edhe pjesëve tjera të shoqërpares. Është shumë e lehtë, shumë e thjeshtë. Vazhdojmë tani me thikë që të bëjmë një herë vija në 4 anë. Pra dhe munduemi të bëjmë sa më të barabarta. Mesin, mos e preni. Edhe nga ana tjetër. Edhe nga kjo anë. Tani, edhe një herë kështu në mes, do e ndojmë në 8 fletë, duke formuar kështu një lule. Por tani, kujdes, mos ta prejmë shumë. Mantë të thikës, se cila duhet tjetë e sprejkt, do bëjmë nga 2 vija në se cilën, por jo deri në fund. Këto vijat këtu do mbetan vetëm si zbukurim, që të na duke në pastaj si gjithet e vërtita. Në këtë mënyrë, dhe vazhdojmë tani me ndihmën e dy gishtave kështu, t'i kapim qoshat, duke i bërë që t'na duket shoqërparja si një lule ose një trëndafile, pa ndihmën e asnjë aparati, pra vetëm me ndihmën e thikës. Pasi e bëjmë kështu që qërparen që duket në formë të lules, ma në të gishtit, do bëjmë kështu një vrim këtu në mes të qërpares, për të ashtuar tani këtu pjesën me të cilën do të zbukurojmë të dhe bëjmë në ngjyrë që të në duket edhe ma e bukur. Vazhdojmë tani në të njëjtën mënyrë, duke edhe në formën të tepsis së qërpares. Nuk po e përsëris edhe njëherë, sepse besoj që e keni kuptuar që nga hera e parë dhe pacërt shumë lehtë, dhe shumë thjesht për t'ja dhe në formën, thjesht duhet të keni pak kujdes kur t'i bëni ndarjen e fletëve. Dhe të dashur miq, kështu duken të gjitha, pasi kemi prerë dhe ja kemi dhe në formën, dhe do të vazhdojmë tani një pjesë të mbetur të brumit që e kam larguar anësh, ta bëjmë me ngjyrë, dhe unë kam vendosur që ta bëja pjesë me kakao, dhe të vazhdojmë që të dekorojmë nga brenda edhe pak. Pjesë të brumit, pra kështu të vogël, largojmë anësh, shtojmë pak kakao, ose nëse keni dëshirë mund të shtoni edhe ngjyrues për ëmbëlsira për ta bërë me ngjyrë, por kështu me ngjyrë kafe për mua është më e bukur. Dhe tani nga brumi me ngjyrë kafe, ja japim kështu formën rëmbullake,
Dhe ashtu ne vendosim në mes të secilës shqerpare dhe po e vrinim me njëherë për merë një pomje edhe më të bukur shqerparja. Vazhdojmë tani në bisë cilën shtojmë kështu në një top të vogël. Lëmojmë dhe shtypim pak. Dhe tani vazhdojmë që ta pjekim shqerparen. Fura është e parangrohur mirë në 200 gradë, por në momentin që do ta fusim brenda shqerparen që të piqet, do ndalojmë zjarrin në 180 gradë dhe ashtu në zjarr të ngadalë do të pjekim dikun për 20 deri në 25 minuta. Dhe të dashur miq, shqerparja është pjekur, e kam larguar nga fura, e ka ruajtur aq bukur formën dhe nuk është dëmtuar fare. Do e lëm që të ftohet pak, të largohet në cekësia madhe dikun për 10 deri në 15 minuta, pastaj do të vazhdojmë që t'ja shtojmë edhe sherbetin, i cili është ftohur mirë. Vazhdojmë tani që t'ja shtojmë sherbetin mbi shqerparen. Shqerparja i ka dikun 15 minuta që e kam larguar nga zjarri, ndërsa sherbeti është ftohur tërsisht, pra kështu duhet t'jetë për këtë recit dhe duhet që të ambulojmë tër shqerparen me sherbet. Mua nga ky brum, më dolen edhe një tepsi më e vogël si kjo dhe në total më ka ndarë dikun 16 trëndafila, pra nga një brum. Nëse juve ju duhet më tepër, lirisht mund të atifishoni tër masën që unë e pregatita, të bëni më tepër. Shpresoj që do të provoni edhe ju dhe do ngjelni të kënaqur edhe nga shija e kësaj shqerpare të jetë unike. Deri në recetat e radhës, mbetini të përshëndetur nga unë.